Mediat e kanë pas një rol jashtëzakonisht mirë, por kanë pas edhe një rol negativ. Për shkak se shpeshherë janë dhënë numrat statistikor pa një skjarim duhur ose të mjaftueshëm. Për shkak se nuk ka pas ofër jush profesionist me ardhmë ju ndihmu. Bukur, po e dërgojmë këtë porosi shikusit, por t'ja dërgojmë të mbështjellur me një fjong roze, me një fjong dverë. Do me thonë, shumë e rëndësishme se si do t'a paketojmë atë porosi cëllën po dojmë i ja dërgu shikusit. Edhe shpeshherë ka ditë disa lajme, kanë ditë me dhonë efekt të kundërt, kanë rritë nivelin e frigës, njerëzit nuk kanë ditë se si me u gjetë në ato momente, mësë ndëj njerësht ka pas edhe asin media për cëllët ka qenë ma meranësi numri i klikimeve se vetë mesajji që kanë pas efekte negative në popullat. Edhe ajo shpëtimi ma i madhi popullatës ka qenë me ndëgju duke këndu, diken të tregu Barceleta,